Kënaqësi e madhe të gjysh shumë mirë tani Vlora është qendër të vëmendjes, Meta, po, Rama, po, debatet. Pikërisht, Andi, të lutem merre pak që të kapa dhe kam respekt për çdo gjë dit. Po, faleminderit, po, të dëgjoj me kënaqësi. Dhe on të faleminderit për edukatën që ke, por do të them kaq. Po. Edi Rama për temën që ke, duhet të dal në Ballfaqin, në do vinë në Vlorë te Lungomarja me tre veta. Po. Me Bashën 1, me Salinën 2, edhe me Ilir Metën 3. Këtë mendim kam unë, pse këta tre janë konkurente për Ramës. E dyta. Po, i përballon do të Ramat të treja, po? Po, i përballon, i përballon, se është një blab, një pilab i zi, labristej. E uftonë? Po? E tjetra, të lutem mu së ofendo njeri, e nuk kam për të shalë njeri. Do të themi diçka, dje kam parë te Topçeni. Nuk do ofendoj njëri, po dje na ka ofenduar ai fitim zekti Vlorën. E kuptona? E ka bërë Vlorën që është qendra e shlirimit të Zeut, që është qendra e flamurit dhe e ka bërë Ilir Meta vetëm Vlorë, se Vlora është më korruptuar dhe më kriminalizuar. Prandaj unë duaj që Vlora dhe Edi Rama të ragoj ka shqit ati fitim zektit. Oj, gjithësësi shumë shkurtimi, qëfar situate kanë terene këshumë, me që jemi para zgjedhjeve dhe... Më falë, shumë ketë Vlora, Vlora do votoj dhe ka drejtimin e dur, ka Edi Rama në krye. E për është i teti, i merë do tetë mandate, apo? Vlora do marrë 10 të radhë.